אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאם עליכום ורחמת אללה וברכתוהם. Mirë se takohemi të dashur shikues, vazhdojmë kështu me shkronjen e radhës. Sot, nxënësa, sot do të marim një shkronjë e cila nuk ekziston në gjuhën tonë. Aja shkronja K. Emri i saj është Kaf. Kaf. Provoni? Kaf. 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 Ashtë, e shofim tash në vazhdim. Shkronja K, kur është e vetme. Shqeni mirë, i ngjan shkronjes F në të shkruar. F të gjuhës arabe. Por, është më e shkurt dhe më e mbyllur, pak më e thellë. Kësisoj, dhe ka kokën me qytë më të modhe dhe ka dy pika lartë. Pikat janë të barabarta. E fillimit ngjan me kaf me fën e fillimit, po ka kokën më të madhe dhe ka dy pika lart. Kafi i mesit ngjan me fën e mesit, por ka kokën më të madhe dhe ka dy pika lart. Kafi i fundit ngjan me fën e fundit, përse ka kokën më të madhe, është më e thellë, më afrume dhe ka dy pika lartë. Shofim, shkronja K me fetha. Në të gjitha format e saj, nuk lexohet ke, por lexohet ka. Ka. Vendi artikulimit, vendi shqiptimit është, dhe më thonë në fët. Ka. Ka. Provani? Ka. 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 Më kuptoni? Fetha mbi shkronja të rënda shqiptohet a. Fetha, mbi shkronja të rënda shqiptot A. Prandaj nuk bot ke, po bot ka. Ka, shkort. Shkronja K. E vokalizuar me kesra. Shqiptohet ki. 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 Jo, kuj, po ki. Me A, shqiptohet pak ma rënd, me I, shqiptohet ma, malet. Ki. Ashtë bukur shumë. Ki. Ndërsa shkronja K. Kur është e vokalizuar me dhamme. Në të gjitha rastet, lexohet ku. Ku. Ha? Provoni. Ka. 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 Bukur. Shofim shkronja K. Kur vjen së bashku me tenvinin N. Dëgjoni. Nuk lexohet Ken për lexohet kan. Kan. Ha? Kan. Pronë? Kan. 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 Mjaft. Shkronja K. Kur është me tenvinin in. Kemi përmend. Se ajo do të jetë e vetme ose e fundit, ndërsa e fillimit dhe mesit nuk mund me orë, lexohet kin. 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 Ashtu. Shkronja K, kur vjen
me të nvinin unë. Ajo duhet të jetë e vetme ose e fundit. Asnjëherë nuk mund të vije e fillimit ose e mesit. Lexohet kun. Kun. Provoni? Kun. Edhe të nvinat shkojnë shkurt. Sigur se vokalet shkurt. Bukur shumë. Shofim se si shkronja K. Shkronja K. Formohet në vokal të gjatë U. K. E vokalizuar me dhamme plus vavi na jep këtë përfundim. Që duhet ta lexojmë ku. Ha. Ku. Ha? Ku, bravo. Shkronja K. E vokalizuar me kesra. Plus. Shkronja J. E pa vokalizuar. Dhe pas një shenjë që lexohet bukur mirë, atëherë na jep përfundimin. Ki. Ki. Ha? Edhe shkronja K. E vokalizuar me fetha. Plus elifi pa, ha, pa vokalizuar dhe pa asnjë shenjë na jep këtë përfundim. Ku, ki, edhe ka, gjatë. Ashtë. Sa dyta. Bravo, dyta. A mund me vrejt, kur është me A, edhe me U. Kur është me të nvinin N, ose An, mujna me thonë këtë rast, dhe të nvinin Un. Kur është me U të gjatë dhe me A të gjatë, shqiptohet më rëndë, amar, ndërsa, kur është me kesra, kur me të nvinin in, dhe kur është i e gjatë, shqiptohet pak më letë. Por gjithë sësi, në atë formë, duke u të regu që është shkronjë e rëndë. Prandaj që në fillim thamë se kjo shkronjë nuk ekziston në gjuhën shqipe. Shkojmë tutje, shkronja, kër, kur ka sukun. Shkojmë me një me dhamme pëzëm. Si e bëjmë? Oko. Oko. Prandaj, nuk e zgjasim me thonë oko. Por veç e thëjmë oko. Bukur shumë. Tutje. Edhe pse nuk është ndonjë fjalë, po përshkojmë oko për shambull. Përshka këtë të shtidit, kjo përna interesan. Oko. Ha? O, ko. O, ko. Bo, ashtu, o, ko. Bravo. Dhe e fundit fare, Nida, nëse dëshirojmë ta lidhim shkronjën K me shkronjat e tjera për të formuar në i fjallë, që që bëjmë? Fillojmë shkronjën K të fillimet. Ashtu. Vazhdojmë shkronjën K të mesit. Ashtu. Dhe përfundojmë shkronjën K të fundit. Ashtu. Vokalizojmë me fetha, kesra, dhamme. Si e lexojmë? Ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Bukur. Keni të qartë në lidhe me shkronjën K? A mujna me fillu me lexojmë? Hajde Amar. Ka, ki, ku. Ku. Ki, ka, ku. Bukur. Ku. U, ka, i, ek, ik. Eko, iko, bukë shumë. A dhe minire? U, ku, ki, ko, kën. Gëzim? We, ku, dë, kau, mën. Masha Allah. Ko, le, men. Jo, ko, tham jo, ka. Ka, le, men. Bukën? Ka, Vijun. Bukur. Kabulin. Masha Allah. Albana? She. Shekijin. Shekijun. Lukmenu. Bukur. Yekrahu. Kur'ane. Bukur. Kameron. Shumë bukur. Enes?
Qaddara. Bukur. Qawlan. Bukur. Qaddamat. Bukur. Qurayshin. Bukur. Qadqomate. Bukur shum. Nida? Razikuna. Sabikuna. Al-qayyuma. Merkumun. Qayyematun. Bukur shum. Shumë bukur. Edhe njerë, para se me përfundu, do të doja Enis, të bëjmë një rezume të shkurt për arsye se nuk ekziston në gjuhën tonë dhe është e para prej shkronjave të rënda që do t'i përmenim në vazhdim. Shkronja Q është në ngjashme me? Cilën shkronja Enis? Shkronjën F, përveç ajo ka dy pika. Ajo, a kjo? Kjo shkronja Q ka dy pika, kurse shkronja F ka vetëm një. Shumë, bukur shumë. Amar, kur shkronja Q ka fethën sipër, si duhet ta lexojmë atë? Ka. Ka. Gjatë apo shkurt? Shkurt, pse më bëj shkurt? Në rregull. Gazim, kur shkronja Q ka kesra, si duhet ta lexojmë atë? Ki. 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 Arabisht janë ka dy kë, ka ki edhe ka ki. Për andaj, du të të bëjmë dalimin. Minire, shkërën e kë, kur ka damme, si du të alezojmë atë? Parasisht në qëfar pozitë e gjindit, atë e lezojmë ku. Urna të lutëm? Ku. Ku. Ashtu me zonë matë lartë. Ku. Por, gjithmonë ta kemi parasysh. Pa marë parasysh, a ka fetha, a ka kesra, a ka damme, a është e vetme, e filimit, e mesit, e fundit, ajo duhet të lexohet? Shkurt. Shkurt, gjithherë, detyrimisht gjithherë shkurt. Bukur shumë. Albana, kur shkroni a kë, mërë të nvinin en, si duhet të lexohet? Kan. Kan. Ka marë relifin, a duhet të lexohet? Kan. Jo, ai elifi vjen në natyrë shumë. Shumë bukur. Vjen, po s'ka kur farë funksione, kanë. Bukur shumë. Nida, kur ka të nvinin in, si duhet lezëm? Kën. A lezëm kin? Jo, shkronja kë është e rëndë. Për ashtu dhe mund, me bo dalim mes kin edhe kin. Por jo dhe kujnë, s'ka nevoja shumë, një natyrë shumë. Kin, kin, kin. Ndërsa këtu? A e lezët kën. Kën. A zgjatët? Jo. Pa marë parasysh do me thonë, aja do të jetë shkurt. Shumë bukur. Enis, kur shkronja kë, merë damme dhe merë vavën masaj, qka formot? Formot zgjatimi, kur është... Qfar zgjatimi? I kujna zgjatim? Zgjatimi i kës. Po cilë? A, i, a, u, a, e, a? Gjatimi me dame, që ledzohet ku... Ku, bravo. Amar, kur ka kesra dhe pasaj vjen ja, pa pika, pa sheja, pa kur gjenç? Duhet ledzohar kaj... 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 Bukur. Gazim, kur ka fetha dhe pasaj vjen elifi, atëher, si duhet ta ledzohem? Ko... Ko... Jo ka... Ti bukur e ledzohet, por se duhet ta bëjmë dalimin. Është shkron një rënd dhe duhet të lexojmë mbyllur. Ko. Edhe një shkronjë të rënd dhe kemi mësu. Ro. A keni harru? Ro. Veç këtë dyja deri më tani. Tjerat në presin në vazhdim. Kur konë su konë? Ok, shkurt, ok, ko. Për shambull edhe ka, ki, ku. Më interesan, për deri sa nuk ekzista në gjuhën Shqipe, a është e qartë? Shkronja kë? Në rekord. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën K. Shpresojmë se nuk do ta keni të vështirë as ju ta përcjellni këtë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.